Duke pranuar se situata në Shkodër përëndohet për shkak të motit të keq, Kryeministri Berisha ka deklaruar se qeveria është në prag të shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme. Në një konferencë të posaçme për shtyp, ai tha se ky vendim do të merret në koordinim me Komitetin Ndërministror të Emergjencave dhe Shtabin e Përgjithshëm të ngritur në qytetin e Shkodrës. Në këtë kontekst, Berisha u bëri thirrje edhe një herë banorëve të braktisin shtëpitë e tyre. Ai tha se nëse do të jetë e nevojshme, evakuimi i tyre do të bëhet me forcë për të evituar humbjet në jetë njerëzish. Jam këtu sot për të drejtuar një thirrje të gjithë qytetarëve të komunave Dajç, Anemalit dhe Bushat të largohen nga territoret e rrezikuara. Në rast se do të detyrohemi ne për të shpëtuar jetën e njerëzve, ne do shpallim gjendjet e jashtëzakonshme në atë zonë. Unë nuk përjashtoj ka mundësit me dhe që sot. Natyrisht, buzë sa jemi. Po kështu, Kryeministri tha se gatishmërinë për të dhënë ndihmë për kapërcimin e kësaj situate, kanë dhënë dhe vendet aleate. Është informuar NATO, qendra e emergjencës. Kryeministri Silvio Berlusconi ka dërguar këshilltarin e tij kryesor për energjinë, që është njëkohësisht kryetari i Komitetit Digave të Mëdha të Italisë, dhe unë pas pak kam takim me te. Qeverimike, Austria, ka kërkuar të di se cilat janë nevojat tona për ndihmë për të na ofruar. Qeveria Maqedonisë, Qeveria Kosovës janë pra janë të vendosura të ndihmojnë, por kjo është një situatë që ne do ta kapërcejmë, do ta menaxhojmë, do ta kapërcejmë. Nuk ka vend për panik. Në këtë konferencë kreu i qeverisë reagoi dhe ndaj qëndrimit të Partisë Socialiste mbi situatën, duke e quajtur këtë qëndrim si amoralitet. Korporata ka zbatur me përpikmëri rregulloren. Në rast se për problemet e larta, aty është i gjithfuqishëm dhe ne jemi të pafuqishëm. Pra ato, për këto në tokë, ne po bëjmë çdo gjë që ti menaxhoj. Përdorimi fatkesish për propagandë të çon drejt një lloj transformimi që ngjet si korb që ushqesh me viktimat e fatkesisë. Berisha ka garantuar se banorëve të dëmtuar do t'ju dëmshpërblehet çdo qindark, në rast se nuk do të mjaftoj fondi i emergjencave, sipas Berishës për dëmshpërblimin e tyre, do të përdoren të ardhurat që vijnë nga eksporti i energjisë elektrike.